In Zusammenarbeit mit den albanischen Kulturvereinen hier.
hier in der Schweiz. Miqë të dashur, Zonja Ramadani elaboroi në fjalët e saj mënyrën organizative të këtij manifestimi dhe neve për të mos u përsëritur me ato që tha me herët e dëruara Zonja Ramadani, ne do të kalojmë një herë tek pikat e kulturore të programit pa dashur që të shtrohemi shumë në mohabete. Atëherë, para se të fillojmë me pikat kulturore, ne kemi nderin që të përshëndesim zyrtarët e Republikës Kosovës, Republikës së Shqipërisë, por edhe vetorët që i kemi këtu sonte. Unë kam nderin që para jush të ftoj zëvendës ministrin e Ministrisë së Diasporës së Republikës së Kosovës, zotin Sahid Krasniqi, për një fjalë përshëndetje. Nderuara drejtoresh Zonja Ramadani, i nderuari ambasadori i Republikës Kosovës zoti Xhemajli, i nderuari ambasadori i Republikës Shqipërisë zoti Xhoni, të nderuar të pranishëm, lejoni që në emër të Ministrisë Diasporës së Republikës Kosovës t'ju uroj për ditën e pavarësisë të Kosovës 17 shkurtit. Si që dini, Kosova me 17 shkurt ka shpall ditën e pavarësisë pas shumë përpjekjeve me vite, dekada dhe një shekulli, duke kontribuar gjenerat pas gjenerate deri në shpallin e pavarësisë. Në shpallin e pavarësisë ose në themelin e pavarësisë të Kosovës, pa dyshim se ekziston edhe një guri kontribut i diasporës të Kosovës që është shumë i çmushur dhe është i pazavendësueshëm. Prandaj, ju, zonja dhe zotri, në një mënyrë jeni ambasador të Republikës Kosovës, të cilët u tregoni botës civilizuar se ne shqiptarët i kemi vlerat tona, i kemi të gjitha veti që i kanë evropianët, por që kushtet ekonomike na kanë detyruar që ndoshta të migrojmë nga vendi jonë në vendet e perëndimit. Prandaj, kemë arsye që sot të festojmë dhe në fund urime dhe kalosh më mirë. Faleminderit. Falenderojmë zotin Krasniqi për fjalën e tij, ndërsa tani kemi nderin që të ftojmë ambasadorin e Republikës së Shqipërisë, shkërcësit e tij, zotin Ilir Gjon. Edhe në emër të ambasadës në Republikës Shqipërisë të Kosovës dhe të gjithë kolegëve të mirë.
përshëndetse ushtruesin e detyrës së ambasadorit të Republikës së Kosovës këtu në Zvicër, zotëri Mustafa Xhemaili, për një fjalë përshëndetse. Ajo ditë ka arë në sakrificia të mëdha të të gjithë, të gjendratave të tyre, të cilat kanë dhënë gjithë shka në rritje, madje edhe jetën e tyre. Republika e Kosovës është shtetëri, ka vetëm 8 vjet, po si shtetëri është një shtetë të cili me pozicionin e vetë, regional dhe ndërkëntar, po të regon aftësi të veçanta për stabilitet, për ecje përpara dhe për prosperitet në të gjitha fushat e jetës. Sigurisht, ne do të dëshironim edhe më mirë, prandaj, datat e tila janë për të përkujtuar ato cilat kemi bërë dhe ato cilat po i bëjmë dhe ato cilat do t'i bëjmë. Po bitë gjitha, është ditë që duhet të festohet, ditë e cila duhet të përkujtohet dhe të përkujtohet të gjitha të cilat kanë rënë për lirinë e Kosovës. Dita e 7-5 shkurtit nuk është vetëm e Kosovës, është ditë e të gjithë shqiptarë, sepse të gjithë bashkarishtë, të gjithë shqiptarët në Balkanë, diasporat jashtë vendit. E kanë sjellë këtë ditë e cila tash është ditë historike e shtetit Kosovës. Unë në emër të ambasadës së Republikës Kosovës në Zvicër, ju uroj përzemërsisht 7-5 shkurtin 8 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Ju faleminderit. Jetë të hape i tjere, Henet Inrye, erën konsuder Republikë Albanien, afti bëjnë të subitën. Kam deljen që tëftoj për të marrë fjallën zotri Edvin Rye, konsul deli Republikë së Shqipërisë. Guten Abend zusammen, es freut mich. Ich möchte euch ganz herzlich gratulieren, ihr habt viel erlebt in der Vergangenheit, er hat viel gekämpft. Ich bin stolz, dass wir Kosovo-Albaner und Albaner hier in der Schweiz haben. Wir können viel, viel profitieren. Ich liebe euch, ich liebe eure Kultur, ich liebe eure Herzen und wir Schweizer müssen stolz sein, dass wir hier eure Arbeitskraft haben und viel Liebe und viel Anerkennung und größten Respekt von euch bekommen. Ich war am Tag der Unabhängigkeit auf dieser Bühne und wir haben größte Freude gehabt, dass
Kosovo unabhängig ist und ihr werdet euren Weg machen. Ihr werdet auch in der Schweiz immer jedes Jahr mehr und mehr respektiert. Und ich freue mich auf jeden Erfolg und ich werde euch unterstützen. Und ich wünsche jetzt einen ganz schönen Abend euch allen mit vollem Respekt. Danke vielmals. Schön Parlamentari. Was mir der Rolle nicht fest, dass ohne Schweizerdeutsch hat man schon dort gegeben. Danke vielmals. Mich der Dashur, këto ishin pjalimet e zyrtarëve dhe miqve të shqiptarëve. Ne kemi nderin që të përshëndesim për pjesëmarrjen në këtë manifestim zotin Sabit Krasniqin, këshilltar parasim në Ministrinë e Diasporës së Republikës së Kosovës. Gjithashtu, një përshëndetje jashtëzakonisht të sinqertë edhe për konsullin e Republikës Kosovës këtu në Zyrin, doktor Salih Sefa, i cili së shpeti patashur ne, do shë patashin ton, do na ikë në Berë për mision të ri. Neve zotin Sefa në emër të qendrës dhe këshillit organizativ dhe shpërqendrasëm në emër të gjitha shoqatave, falenderojmë nga zemër për bashkëpunimin tuaj të sinqertë, për kohën tuaj gjithmonë në dispozicion. Dhe ajo që dua të vlerësoj personalisht është burrëria juaj dhe njerëzia juaj. Faleminderit jashtëzakonisht shumë. Faleminderit. Atëherë, duke i dëshiruar zotit Sefa suksese në misionin e radhës, ne vazhdojmë me pikat kulturore të kësaj mbrëmje. Ditë më parë kam qenë një koncert në Zyrin dhe kam shijuar për disa orë një zë jashtëzakonisht magjik. Tek qëndroja e ulur aty në një strup, thash me vete, Zoti madh, si nuk dim t'i vlerësojmë neve shqiptarët njerëzit tanë. Elina Duni na nderon anë këndë Zvicrës, na bën që t'jemi krenar dhe ne shumë rralla për mendim. Ose nuk dim ndoshta, sepse jemi mësuar që kur t'na desin shqiptarët të mdhenj, t'i lavdërojmë pasaj. Jam jashtëzakonisht shumë i nderuar dhe i lumtur që sonte do kemi Elina Dunin me pikën e parë artistike që do hapë këtë manifestim kulturor. Pas Elinës, i dua të gjitem për Elinën. Pas Elinës do kemi Ballën e Peshkopisë që vjen në skenë nga Rivilja. Dërsa Albion Regja do vije me poezi Gjuha Shqipe. Wir beginnen jetzt mit unserem kulturellen Programm, in dem wir zuerst die wunderschöne Stimme der großen Künstlerin Elina Duni hören. Danach fahren wir fort mit einem Gedicht und einem kulturellen Tanz. Im Übrigen sind die alle hier aufgeführten Tänze aus verschiedenen albanischen Räumen, die nicht nur aus dem Kosovo stammen. Viel Spaß! Kur shukria Ramadani më ftoi për këtë fest, më kërkoj një këngë patriotike. Dhe unë mendova që këndoj një nga këngët më të lashta patriotike që ne kemi, e kënduar nga ata që për herë të parë, ose ata që prej shumë qindra vitesh e din se çka është diaspora, dhe këto janë arbëreshët. Pra, dua të filloj këtë mbrëmje për Kosovën, për Shqiprin, për gjithë Shqiptarin dhe për Arbërin, me një këngë që quhet Kjani Trima. Kjani Trima, kjani gjithë me lotë, se i ku t'javi që në bërë, kërkova gjithoni, për gjithoni dhe nuk të parë.
Kushte Radio Televizionit Qiri Blu, jemi në manifestimin qendror të organizuar me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, që organizohet nga Ministria Diasporës së Republikës së Kosovës apo nga Qendra Kulturore e Republikës së Kosovës në Zvicër. Pranimeja është drejtoresha e kësaj qendre, zonja Shukrie Ramadani. Zonja Ramadani, çfarë programi konkretisht keni realizuar sonte apo realizoni sonte për ndërtim të pavarësisë së Kosovës? Qëllimi dhe përgjegjësia e qendrës është që sa më shumë të bëj bash shqiptarët. Dhe kjo më gëzon më së shumti dhe siç e shihni ne sonte në këtë program, kem shqiptar nga gjithë atrojet, duke filluar nga Shqipëria më, nga Kërçova, do të thotë nga pjesë të Maqedonisë, kem nga Prishtina, nga Kosova, nga të gjitha pjesët, nga Mali i Zi, gjithashtu kem. Dhe jam shumë e lumtur që është një vend ku të gjithë shqiptarët bëhen bashkë. Dhe kjo më gëzon më së shumti dhe këtë edhe vetë programi tregon nga që dhe këngët të cilat i kem dhe s'mund t'i ndaj askush, nga që jemi një trung dhe një kulturë, kem këngë nga Peshkopia, këngë nga Arbreshët e Italisë, këngë nga Kosova dhe këngë nga Qamoria dhe këngë gjithashtu nga Prishtina e Maqedonia. Jam e lumtur që kam këtë mundësi që vërtet të bëjmë një program të tillë dhe jam e lumtur që kemi rastin këtu në Zvicër të tregojmë një program ku e kemi edhe zërin sopranën më të mirë që kemi në Zvicër dhe këngëtarin e gjallë zonjën Elina Duni dhe ajo vërtet na kënaqësonte në këtë mbrëmje. Shpresoj që edhe me të tjerët, me vëllezrit Fezullahu, me Eliza Pintollin, Ylka Zuzakun dhe shoqatat Batra, Plisat, Rilindja dhe Kërçova të ndajmë sot të kënaqur dhe gjithë ky publik na nderon më së shumti. Ju falenderoj juve si medium i një orë këtu në Zvicër që jeni të pranishëm. Shpresoj që shumë eventet të tjera bashkërisht do t'i përcjellim. Faleminderit, sukses. Faleminderit nga ju dhe shumë suksese.